flok na tregova pak për përshtypjet e juaja, të si ndihet vetëm në bashkëbisedim me mërgatën tonë. Mas pari dua të falenderoj klubin Mbretreshat e Uta për ftesën edhe për mundësinë e jashtëzakonshme të bashkëbisedimit me mërgjimtarët tonë këtu për tema shumë interesante që kanë të bëjnë me jetën e tyre këtu, por edhe me jetën tonë në Kosovë. Dua t'ju falenderoj për mikpritjen edhe për zemërgjansinë me të cilën e bën gjithë këtë bashkëbisedim sot. Faleminderit shumë. Faleminderit.